Pikërisht para 50 vitesh, në 6 shtator të vitit 1973, në pamundësi për të marrë territorin që kishin humbur në vitin 1967 me mjetet diplomatike, Egjipti dhe Siria filluan ofensivat mëdha kundër Izraelit në festën hebraike të ditës së shlyerjes, ose e njohur ndryshe me emrin Yom Kippur. Forcët izraelite u futën në Siri për tej lartësive të Golanit, megjithëse më vonë hoqën dorë. Në Egjipt, forcët izraelite rifituan territorin dhe përparuan në anën perëndimore të kanalit të Suezit. Lufta e la Izraelin më të varur nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës për mbështetje ushtarake, diplomatike dhe ekonomike. Duke ardhur disa vjet pas luftës, vitit 1967, me të cilën forcët izraelite mund të fshinin detyrën e arab në më pak se një javë, duke pushtuar territoret ku palestinezët tani kërkojnë shtetësin, kostoja e jetëve dhe papërgatitja e vendit në vitin 1973 shkaktuan kriza të cilat kanë vazhduar edhe sot e kësaj dite. Shtetet e Bashkuara, Bashkimi Sovjetik dhe Kombet e Bashkuara bën të gjitha ndërhyrjet diplomatike për të arritur marrëveshja armpushimi. Mbi 2600 izraelitë u vran. Nga ana tjetër, nuk dihen shifrat e sakta të viktimave, por vlerësimet shkojnë deri në 15000 egjiptian dhe 3500 sirian të vdekur. 5 vjet më vonë, Izraeli nënshkroi një marrëveshje paqeje me Egjiptin, më pas me Jordanin në vitin 1994 e ndjekur në vitin 2020 nga marrëveshjet me dy shtete të gjirit. Në përvjetorin e 50 të kësaj lufte, historia ripërsëritet, por këtë herë luftimet me spalëve kanë marrë përmasat e një lufte në shkallë të gjerë. Skenat e dhunës në Sërdot dhe komunitetet e tjera rreth rripit të Gazës, me persona të armatosur palestinez duke rrëmbyer dhe vrarë civil, por shkaktojnë dhe po vijojnë të trëndisin të gjithë Izraelin. Hamasi ka provuar taktika të shumta në të kaluar nga bomba vetvrasëse të tunelet, por militantët me bazë në Gaza nuk kanë provuar kurrë më parë diçka kaq të guximshme nga distanca. Sipas analistëve, sulmi i fundit ka qenë i organizuar. Gjithçka u bën në fshehtësi të plot, duke gjetur të papërgatitur Izraelin. Për rreth 50 vjet, lufta ka sjellë edhe probleme të mëdha ekonomike për palestinezët, të cilët jetojnë në kufirin e varfërisë. Një raport i fundit i Fondit Monetar Ndërkombëtar tregon se çdo rimëkëmbje e qëndrueshme ekonomike afatgjatë në Gaza, nga heqja e blokadës deri te lehtësimi i kufizimeve të vendosura nga Izraeli, do të jetë shumë thelbësore. Për shumë analist, sulmi i mëngjesit së shtunës tregon një dështim kolosal të inteligjencës. Vendi ka një nga rrjetet më të gjera dhe më të sofistikuara në inteligjencën e lindjen e mesme. Ai ka informator të vendosur brenda grupeve militante, jo vetëm në territoret palestineze, por në Libi, Siri dhe në shumë vende të tjera të botës. Në të kaluarën, ajo ka qenë në gjendje të vrasë liderët militantë, e megjithatë, sot inteligjenca dështoi.